Kremtimet e 100 vjetorit Biblioteka Kombëtare nis me një ekspozitë modeste në hollin e Muzeut Historik Kombëtar. Në këtë jubile vjen dhe një premtim nga Ministria e Kulturës për të parandaluar rënjën e zjarrit sërisht. Këtë ditë kemi marrë masa që atë problem që kemi me impjatin elektrik në bibliotek të zgjidhim dhe të fillojmë brënda verës, ato punime të shumë britura. Nuk do tjetë ajo zgjidhja definitive e ati fondi dhe e vështirësive që ka ajo hapsirë, me gjitha të është edhe kjo është një nisëm e mirë dhe është një hapi mirë për të kryuar një tjetër ndim bibliotekës. Dhe jo më pak e rëndësishme, për mua është edhe projekti rëndësishme që kemi nisur bashkë me drejtorin, që është restaurimi disa salave në fondin e vjetër të bibliotekës, ku të mund të ekspozojmë libra të rallë. Drejtori Pirro Misha vjet korrikun, e cilëson si ditë të rëndësishme për kombin shqiptar. Është dita e kur uodhën themelet e bibliotekës kombëtare. Nuk është mirëfilli krijimi i bibliotekës kombëtare, por uodhën themelet kur në Shkodër, Komisja Letrare, me ndimën dhe të ushtrisë austriake që në atë kohë kishte Shkodër në zotërim, morën vendime për të krijuar një bibliotekë, e cila me bashkimin e Shkodrës me territorin shqiptar, u vendos që kjo bibliotekë të kalojë në Tiranë. Në fillim ish kishim bibliotekën shtetërore, si pjesë e Ministrisë së Arsimit, në 22-shin pastaj u krijua biblioteka kombëtare, dhe është rëndësishme të kujtojmë që është institucioni i parë qendror kulturor i shtetit të ri shqiptar. Është një nga vendimet e para të Kongresit të Lushnjës për krijimin e bibliotekës kombëtare. Simbolikisht johona hapjes së bibliotekës kombëtare pasqyrohet në ekspozitën retrospektiv nga shtypi kohës. Prezantimi i faqeve të para të revistave e gazetave të rëndësishme ekspozohen në Muzeun Historik Kombëtar, institucion i cili në fillesa ka qenë së bashku me Bibliotekën Kombëtare.